A kjo edhe ngjarje. Rreth orës 13:20 minuta policia ka pranuar një informacion se ka ndodhur se ka të shtëra me armë zjarri këtu në lagjën Arbëria në kryeqytet. Në fakt ka mbetur një person i vdekur dhe dy të tjerë janë plagosur me armë të pret dhe me mjetet të mpreta. Të dy këta janë dërguar më herët për në qenë në klinike universitare. Autoambulanca ishte deri më herët këtu prezent, sikurse edhe mjekësia ligjore e cili mor trupin e pajet. Sipas dëshmitarve që kanë parë gjithë ngjarjen, që kanë biznese kënde që operojnë përballë këtij hoteli, pra ngjarja të besohet të ndodhi brenda, saktësisht brenda një hoteli ku katër persona, katër burra kanë dalë nga hoteli në rrugë, kanë pasur ca konflikte disa minutë të shpejta dhe nga aty, pra sipas dëshmitarve, një person i vetëm, është vetëm një i dyshuar që së fillimisht njërin e ka vrarë me armë zjarri, ku nuk i ka përballuar plagët dhe ka mbetur i vdekur në vendin e ngjarjes, dy të tjerë i ka thirrur me thik, pra me mjet të mpret, dhe i njëjti është arratisur nga vendin e ngjarjes me një veturë të tipit Range Rover. Të në të dhënat fillestare sipas dëshmitarve, ku tham që tashmë i vdekur është dërguar për obduksion në mjekësi ligjore, sikurse të plagosur që janë dërguar për trajtim të mëtejm, dhe forcat e rendit, ekipet e forenzikës dhe gjithë të tjerë e kanë rrethuar gjithë një perimetër dukshëm të madh dhe kanë bërë të gjitha muajtet dhe ekzaminimet për ta ndryshuar gjithë këtë rast. Sipas policisë dhe hetuesisë, motivet e kësaj ngjarje ende nuk dihen, por që janë duke punuar në ndryqim të tyre. Ne do të vazhdojmë që ndrojmë edhe këto, e të shkojmë pas edhe në QQK për të parë informacione se si është gjendja të plagosurve, çfarë moshë ka pasur vdekur dhe gjitha detajet tjera. Kaç kishim?